Fronti Europian ka vazhduar takimet me qytetarët e komunës së Vrapçishtit. Zjarrin Sela tha se më 24 prill Frontin Europian e pret një fitore e madhe. Natyrisht që nga sot po nisim më të numrojmë jo javët dhe muajt. Nga sot më po nisim numrojmë ditën e sfidës që na pret. Ne si Front Europian. 24 prilli është dita në të cilën i gjithë aktiviteti që keni bërë ju të dashur aktivist, do të kurorzohet dhe natyrisht do të kurorzohet me fitoren e Frontit Europian, me fitoren e kandidatit të Frontit, Zoti Bujar Osmani, më 24 prill. Zakonisht, politikanë dhe njerëz që dalin dhe flasin për para qytetarëve, dhe që nuk e marrin programin partijak në dorë për t'i lexuar pikat e programit, flasin me zëmër. Para një numri të madh simpatizantësh, Ali Ahmeti theksoi se ky front nuk është i përkohshëm, por do të jetë për punë dhe veprimtari shumë më të gjatë, duke bërë thirrje që më 24 prill të votohet Bujar Osmani për president dhe më 8 maj Fronti Europian. Ky front është ndërtuar në një moment që veç më ishte edhe moment mjafti pjekur edhe nga masat në përgjithsi të komuniteteve më të vogla. Është e vërtet që e armja e këti shteti është në përgjithsin më të lartë të dy komuniteteve më të mëdha, ati shqiptarë dhe Maqedonës. Por, nuk janë të huaj qytetarët që janë në numër më të vogël, si Turqit, si komunitet i tret, Romët, Bashnjakët. Ne, ky unifikim, është dashur të bëhet edhe më herët, i dashur Bejan. Ne si shqiptarë kemi pas hallet, sepse presioni, persekutimet kanë qenë shumë mëdha. Burgosje, vrasje, arratisje. Basë edhe jemi orientu dhe përcaktu që ta arrim më shpejt drejt marrjes se atyre të drejtave që na ishën mohuar. Kandidati për president të shtetit nga Fronti Europian Bujar Osmani në tubimin në Vrapçisht ka komentuar retorikën e ashpërsuar nacionaliste që vjen nga partia VMRO DPMNE dhe protagonistët e saj. Sot, duke ecur në përshkup, poshtë billboardat e partisë opozitore VMRO DPMNE. Shkruan të ta kthejmë Maqedoninë të bëhet e jotja. Kinse Maqedonia nuk paska qenë e tyre, e pas kemi marë ne, përshkak se e kemi kryeministrin, Talat Xhaferin, përshkak se e kemi ministrin e jashtëm, ose ministrin e finansëve. Çfarë fjalori është kjo, vëllezër e motra, në shekullin 21, ta kthejmë Maqedoninë për ty. Deri kur me këto ndarje të shtetit i joti dhe i imi? A nuk u dakorduam që ky shtet është i përbashkët? A nuk u dakorduam që ky shtet sa është i imi, është i turqve, është i maqedonazve, është i boshnjakve, është i romve? A nuk u dakorduam që do krijojmë mundësi të barabarta për secilin, pavarësisht prej ku vjen, çfarë gjuhë flet, çfarë feje ka, çfarë familje ka?